Edhe një ditë në ndan nga viti i ri. Sot, përpara se të bëj urimin e radhës, do desha t'i kujtoj të gjithë plerave anti-shqiptare që nuk e keni fituar luftën me popullin shqiptar. Pse e them këta? Dhe pse jam optimist? Jam optimist sepse jemi një popull i pamposhtur. Edhe ta dini ju, maskarenj, armiq, tradhtar. Ju që e visni popullin shqiptar, e tradhtoni, dhe që Kodi penal i Republikës së Shqipërisë për juve duhet të përmbaje dënim me vdekje, sepse jeni armiq të këtij populli. $500 vjet u munduan bastardët aziatike të na asimilojnë, të na zhdukin, të na heqin gjuhën, të na heqin kombësinë. Po, jo vetëm që nuk na zhdukin dot, po pasi na vodhën genin tonë, kanë 10 milion aty, që janë shqiptarë, anisa i kanë dënuar me shekuj, edhe i kanë poshtëruar dhe nuk pranojnë që të thonë që jemi shqiptar, po s'ka problem, ka kudo shqiptar. Dhe këtë desha të them që mos u mundoni koto maskarejnë. Nuk ne shpopulloni dot, nuk na zhdukni dot, tradhtoni sa të doni, bëni çfarë të doni, edhe një shqiptar i vetëm të mbetet në këtë tokë të bekuar nga Zoti, juve do t'ju luftoje edhe do fitoj mbi juve. Kote kini, bëni çfarë të doni. Do kthehen dhe çunat dhe vajzat e shqiptarve. Kur ta shikojnë që ju po na rrezikoni, do kthehen ata. Edhe e dini fundin tuaj pastaj. S'ka nevojë. Dihet fundi që kanë tradhtarët. Nuk na bien ndërmend fare agjendave tuaja qelbësira ku keni firmosur juve për ta dëmtuar kombin tonë. Nuk do fitoni dot. E bëra këtë hyrje për urimin e sotëm, për të çuar lart moralin e çdo shqiptari, çdo djalit dhe çdo vajze. Mos u friksoni. Edhe 5 shqiptarë të mbeten këtu në këtë vend, do luftojnë për tokën e të parëve tanë. Kote kini, maskarejnë, tradhtoni, bëni ç'të doni. Asgjë nuk do fitoni juve. Juve po bëni një gjë që kur të kaloj koha, pjellës tuaj do t'i thonë, ky është djali i filanit, armikut, maskarajit, politikan filanit. Pra, le të kalojmë tashi në urimi ditës së sotme. Unë dua të uroj sot të gjithë emigrantët shqiptar, kudo që janë në të gjithë botën, gëzuar vitin e ri, o djemtë dhe vajzat e shqiptarëve,
Sukseset kini në jetën tuaj, të vështira kini patur, shumë të vështirë. Jeni përballur me një armiqësi të madhe. Po ne kemi besim të kjo. Ju jeni e ardhmja e këtij populli, gjaku dhe shpresa e vetme që ne na mban gjallë. Organizohuni. Nuk ka shpresë pa ju. Krijoni formacione politike. Nga të gjithë ju emigrantët shqiptarë, ka mundësi të dalin 15 veta për të krijuar një qeveri me njerëz të aftë, me njerëz të shkolluar, me njerëz të dashur, me patriotë, me njerëz që duan kombin tonë shqiptar. Me njerëz që nuk i thon shqiptarit do jush në bukë se ke bërë një qymes pulash. Por edhe një gjë duhet të dini. Askush sa u ka thënë këtë gjë. Ja po ja u them unë. Dhe mbani mend. Klasa politike kriminale ka përgatitur një ditë të zezë për juve. Do ta bëjnë këta. Do të ndrojnë ligjin e shtetësisë. Mbani mend. Mbani mend. Dhe të gjithë juve që keni marrë pasaporta të vendeve të tjera, do t'ju fshin me interen të lapsit. Nuk do t'ju quajnë me shqiptar. Atëherë ju lipset nevoja të luftoni. Të vini këtu. Edhe t'i bëni këta maskarejnë që të mallkojnë veten e tyre që kanë dalë në këtë botë. Mos u tremni. Asnjëherë. Kur? Besimi nuk në mungon të kjove. O yjet e Shqipërisë. Mos harroni vendin tuaj asnjëherë. Kjo është toka juaj. Ky është adheu juaj. Pavarësisht se tendencat janë që edhe juve t'ju manipulojnë. Ju kanë bërë. Disa nga ju janë të pashpresë. Disa nga ju mendojnë se çdo gjë ka mbaruar, nuk ka mbaruar asgjë. Shqipëria nuk poshet asnjëherë. Kombi shqiptar do jetoj në shekuj, edhe në mijëra vite. Boll janë munduar dhe nuk kanë fituar me ne. Asnjëherë. Anë mban armiq. Anë mban njerëz të poshtër. Njerëz bastardë, qeveritar bastardë, politikan bastardë. Por jeni ju. Ata që do të mbani shpresën gjallë. Edhe një ju uroj. Një vit të mirë. Me begati, me të ardhme, të lumtur për ju dhe për familjet tuaja, për fëmijët tuaj. Suksese. Qofshit të lumtur. Kudo që jeni, kudo që përmoni, në veçanti mos ma vini re se do bëj një përjashtim. Për emigrantët që janë në Greqi, sepse janë më të vuajturit, më të munduarit, më të keq trajtuarit, janë përballur me shumë probleme. Por ja kanë dalë. Janë një komunitet i shkëlqyer. Një uroj suksese. Kur mos harroni tokën tuaj. Shëndet, mbarësi, gëzuar.